Kishit menduar ndonjëherë që mësimi i pianos do të ishte kaq i lehtë? Magic Keys është një aplikacion i cili funksionon me teknologjinë VR, i cili do të bëjë të mundur mësimin në mënyrë shumë më të thjeshtë të pianos. Si funksionon ai? Nëpërmjet syzeve VR, ky aplikacion krijon disa grafika të cilat do të mbivendosen sipër tastierës së pianos, dhe kështu ju do të kuptoni në real time se cila është nota e dur apo tastiera e dur që duhet shtypur. Dhe kjo është një pajisje tepër inovative, pasi në këtë mënyrë të paktën fillestarët nuk do të kenë nevojë që të hutohen duke parë notat e pentagramit të këngës apo simfonisë që janë duke luajtur. Tani që u bë kaq e thjeshtë, a do doje edhe ti që ta mësoje pianon?